Përshëndetje dhe mirëserdhet në ofertën e ditës në ekranin e Premium Channel. Sot për ju do të risillim sërish një nga resortet më të mirë në Rivierën Turke. Do të qëndrojmë tek Amara Dolce Vita, si një resort i cili ka ditur të presë vit pas viti pushues nga Shqipëria dhe jo vetëm. Një resort i cili sjell një strukturë hotelerie madhështore, e cila patjetër është mjaft e dashur për familjet që e kanë zgjedhur, jo vetëm për shkak të madhështisë që karakterizon të strukturën, por edhe për shkak të arkitekturës ndikuar nga fryma italiane. Ne dimë që Amara Dolce Vita, e cila është organizuar në 200 metra katror, sjell patjetër një frymë të arkitekturës italiane në tre godinat e saj, të cilat janë të emërtuara sipas qyteteve më të bukura italiane, si Capri, Portofino dhe Venecia. Një frymë fantastike, gjithashtu e sjell edhe në shërbim dhe në mënyrën se si stafi do të kujdeset për gjithë familjen tuaj gjatë qëndrimit në Amara Dolce Vita. Por një pikë tjetër e fortë e këtij resorti është dhe plazhi i mrekullueshëm, i cili njihet për standardin e lartë dhe gjithashtu për mënyrën se si është organizuar gjithçka për të qenë pranë jush, duke nisur që nga facilitetet. Një tjetër pikë fortë janë dhe pishinat, të cilat do t'ju ofrojnë privatësinë, por gjithashtu edhe argëtimin për të gjithë familjen tuaj dhe për të vegjlit tuaj ka një surprizë. Është akuaparku gjigante, ai që do t'i tërheqë të vegjlit, që patjetër targetohen me ju dhe me fëmijët e tjerë të ndodhur aty. Në Amara Dolce Vita do të gjeni një privilegj, gjithashtu një strukturë hotelerie prestigjioze, e sjell ekskluzivisht nga vas.al sot për ofertën e ditës. Nisuni më datë 5 gusht drejt Amara Dolce Vitës për të pushuar së bashku me familjen tuaj dhe përfitoni nga një ofertë fantastike që sjellim sot në ofertën e ditës në ekranin e Premium Channel. Nga vlera vëllëstare 1.060 euro, ju tashmë do të mund ta përfitoni për çmimin 899 euro, një ofertë e limituar të cilën do të mund ta përfitoni nëse nxitoni dhe bëni rezervimet tuaja në numrin e kontaktit 069 70 13 131. Gjithashtu do të mund të rezervoni dhe në çdo agjenci VAS member. Ju ftoj të ndiqni insertin dhe kthehemi sërish në studio. Amara Dolce Vita. Me një vendodhje perfekte, aty ku malet Taurus bashkohen me Mezdheun, brenda një parajse të fshehtë rrethuar nga pyje me pisha, gjendet një prej rezorteve më luksose të Antalias, Amara Dolce Vita. Rezorti ndodhet vetëm 2 km larg nga qendra e Tikirovas, 18 km nga Kemeri dhe 58 km nga Antalya. Me një sipërfaqe prej 163.000 metra shkatror, ky hotel ka një arkitektur të veçantë, plot sharm, të ndarë në tre ndërtesa, të cilat i ka quajtur si tre qytete të mrekullueshme italiane: Venecia, Portofino dhe Capri. Përveç tyre, ka dhe godina trekatshe në mes të gjelbërimit. Hoteli ofron një cilësi të lartë shërbimi dhe akomodimi, duke bërë që ai të jetë një zgjedhje ideale për pushime të paharrueshme. Amara Dolce Vita ofron për pushuesit e vet 700 dhoma të bollshme, të dekoruara me stil dhe e pajisur me orendit më moderne. Sa i përket konceptit të dhomave, ato janë projektuar me arkitekturë të veçantë dhe janë të pajisura me të gjitha facilitetet më moderne. Hoteli disponon disa tipe dhomash të cilat ndahen në stil francez, italian dhe amerikan, dhoma club standard, club suite, për persona me aftësi të kufizuara, standard deluxe, deluxe junior suite, me pamje nga deti, deluxe suite dhe gjithashtu deluxe major suite, me pamje nga deti. Hoteli ka gjithashtu dhe 18 vila 2-katshe dhe 3-katshe me sipërfaqe të konsiderueshme dhe të pajisura me pishin personale me ngrohje, të vendosura në zonë të veçuar afër detit. Vilat kanë 4 dhoma gjumi me krevat matrimonial në katin e sipërm dhe kuzhinë të stilit amerikan, dhomë ngrënjeje, dhomë ndenje, dhomë fitnessi, sauna dhe dhomën e personit të shërbimit në katin e poshtëm. Po ashtu, vilat kanë edhe një verandë të mrekullueshme. Amara Dolce Vita është një resort që ka menduar deri në detajet më të vogla për argëtimin palimit të pushuesve për gjatë gjithë sezonit veror, duke marrë parasysh qindra aktivitete që mund të shfrytëzohen në hotel, si bilardo, bowling, PlayStation, mësimi tenisi, sporte ujore të motorizuara, jet ski, water ski, parashut, mësime surfi e shumë të tjera. Pushimet në Amara Dolce Vita do të jenë një argëtim pa fund. Për rezervime, klikoni në vas.al ose kontaktoni çdo agjenci VAS member.
Jemi kthyer më një herë pasi ndoqët insertin i cili u prezantoi më nga afër me Amara Dolce Vitën dhe jam e sigurt që e keni të gjetur të gjitha arsyet, të cilat do t'ju çojnë drejt këtij resorti të mrekullueshëm. Të flasim tani për kuzhinën, jam e sigurt që së bashku me familjen tuaj dëshironi të dini më tepër informacion për sa i përket kuzhinës që do t'ju ofrohet gjatë 7 ditëve të qëndrimit tuaj. Në fakt në Amara Dolce Vita do të gjeni gjithashtu një standard të lartë në gjithçka, por edhe në gastronominë ofruar. Do të keni patjetër restorantet, të cilët i përkasin kategorisë a la carte dhe do t'ju ofrojnë shije të ndryshme. Gjithashtu në restorantin kryesor, në atë që shërben në stilin bufet, do të mund të shijoni pjatat dhe gatimet vendase shoqëruar nga eksperjenca e mrekullueshme e shefave me një eksperiencë internacionale. Kemi një ofertë fantastike sot për gjithë ju që po na ndiqni dhe për të pushuar në Amara Dolce Vita për plot 7 ditë së bashku me familjen tuaj. Nisuni më datë 5 gusht për të pushuar në një nga restorantet më të mrekullueshëm të Rivierës Turke dhe përfitoni nga oferta fantastike e cila nga vlera fillestare 1060 euro sot do të mund ta përfitoni për çmimin 899 euro. Nxitoni, bëni rezervimet e tuaja në numrin e kontaktit 069 70 13 131, por mund të rezervoni edhe në çdo agjenci Bas Member. Duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, bashkë do të shihemi në takimin e radhës.